Doni një çikë, jam Agron, Shiko, te toka ime kam një tokë mas 7501-shit, kam 6 dylyme 700 metro, shiko tek mi edhe një flera. Këtu, është një kilometër larg koshave të komunës. Kjo është pika parë, një pikë më lart nuk e filmova, do vemi te tjetra. Shiko, edhe shtet jetë, që rëndësi ka që jetë këtu, po është e prona ime. Ja ullinjtë që kam. Ja shiko te toka që kam marrë për 99 vjet këtu. Shiko pika e dytë që mi hedhin plerat. Shiko sa do vonohem unë që të vete te plerat. Llogarite na ullinjtë. Shiko në ullirin këtu. Ja jam, jam. Shikoj. Këtu. Po punohet kështu, që lidhje ka iksi këtu, ja. Ja, plerat, ja govata, të këtyre pa fytyre që ashu, po edhe shtet jetë. Esh, larg nga koshat e plerat s'ka lidhje fare, një kilometër, e mos me. Shiko, ja ulliri, ja prona ime këtu për 99 vjet. Ha. Ja, vjen dot gruaja këtu po s'jesh unë? Po s'vjen gjallë në botë. Ja, te kik. A, këtu në ndaj unë. Ja, ma ka mbushur tokën të gjithë rreth e përqark. Ja, ja. S'të lenë këta të ushqesh as me djersën e ballit. Ja kjo është paketë e maleve, resors me pesyja, më ik grua, më ik, se s'vjen dot pa mua ti këtu. E, e, shiko si i ka bërë këta, ja. Ja, të aplikojmë, për ça do aplikojmë ne? Për govatat, për pishinat, këtu ku jemi ne në Santorini. E uroj Zot.